Panairi i Librit dhe Festivali Muraleve Artistike janë dy prej projekteve që sollën në Tiranë kryetaren e Komunës së Preshevës, Ardita Sinani. Gjatë një takimi me kryebashkiakun e Tiranës, Sinani vlerësoi mbështetjen e Tiranës. Jashtëzakonisht jam emocionuar dhe nderuar të marr këtë lojë. Fillova dhe detyrën më të vështira ku më the edhe takimin e parë. Po pritën që më bëre herën e parë në kuartë kulinore të bashkive, më ke dhënë forcë dhe tani më shkon gjithë shka në barë dhe më rojtë të përfundoj edhe mandatin ashtu, si që keni bërë ju deri në këto momente. Erion Veliaj, u ndal tek bashkëpunimi sidomos në fushat me interes të përbashkët kulturor. Duam të vazhdojmë me disa projekte, duam të vazhdojmë me projektin e parkut qendror, projekt ndoshta një festivalit muraleve, idenë një festivali ose panajiri të librit. Ne doftojmë delegacionin nga Preshevë për panajirin tonë të librit në Tiranë dhe besoj që nëse e mbushim me këto intervenime urbane dhe me këto aktivitete, realisht kemi kaluar nga fjalët në një bashkëpunim konkret. Dhe me zi pres që vitin tjetër që ne do jemi Kryeqyteti Europian i Rinisë, kemi sa më shumë dhe djemë dhe vajza nga Preshevë, jo vetëm për të afirmuar talentin e tyre, por dhe për të binjakzuar. Pas takimit, kryebashkiaku Erion Veliaj i dhuroi Ardita Sinanit edhe kullën e sahatit.